Vesel Mehmeti nga ana e 600 delegatëve nga Kongresi i dytë është zgjedhur për kryetar të rilindjes demokratike kombëtare. Në Kongresin e dytë si mysafir morën pjesë përfaqësues të lartë të partive politike dhe maqedonasve në vend. Si dhe mysafir nga Maqedonia, Shqipëria, Kosova dhe Malizi, përfaqësues të sektorit jo qeveritar, ambasador dhe mediume. Kongresin e përshëndetëm përfaqësues të partive politike në Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, Malizi, si dhe përfaqësues të përfaqësive të ambasadave në Maqedoninë e Veriut, si dhe përfaqësues të tjerë të faktorit të ndërkombëtar. Nëse mendoni se jemi në rrugë të shtrembër, ju lutem, më ndihmoni, na ndihmoni që të ecim drejt. Më i dobti para jush është më i fuqishëm tek unë. Më i fuqishmi tek ju është më i dobti tek unë. Këto janë mesazhe shumë të shenjta që janë thënë para mijëra viteve. Po besoni, edhe pas 1500 viteve, vazhdojnë të jenë këto mesazhe aktuale. Dhe unë jam shërbetori juaj, jam shërbetor i popullit tim. Dhe nëse mendoni se jemi në rrugë të drejtë, na ndiqni. Nëse mendoni se ndonjëherë gabojmë nga rruga, na ndihmoni që të ecim drejt për të dhënë kontribut për të qenë shërbetor të kombit, të fes dhe gjithë qytetarëve në Maqedoni. Delegatët e Kongresit të dytë të RDK-s zgjodhën edhe 90 anëtarë të Kuvendit Qendror, të cilët në mbledhjen e ardhshme do të zgjidhin kryesinë qendrore, sekretarin gjeneral si dhe kryesinë e ngushtë. Delegatët njëkohësisht sollën vendime për propozim ndryshimet për statutin dhe programin e partisë.